Kjo video shkon për të gjithë ato që duan një kujdes të veçantë për lëkurën, qoftë për pjesën e fytyrës, qoftë për pjesën e trupit. Dhe çfarë është ky produkt ose çfarë është kjo pajisje që neve na bën një ndryshim goxha të madh në lëkurë? Kjo është pajisja Zeitguard Pro, është një pajisje që ka 4 koka dhe është pajisja e kompanisë gjermane L'Oreal Health and Beauty. Kjo ju vjen në ambientin tuaj të shtëpisë vetëm duke bërë një telefonat, ju vjen pajisja me 4 kokat. Dhe përveç 4 kokave, ka dhe kremnat shoqërues. Më kontaktoni që ta merrni në familjen tuaj. Koka e parë bën 10 herë më efikas pastrimin tradicional të lëkurës, është shumë praktike për përdorim. Koka e dytë është peeling me kavitacion që na ndihmon për heqjen e pikave të zeza dhe dhjamoreve. Koka e tretë është për depërtimin e kremit në thellësi dhe koka e katërt është anticelulit. Na ndihmon që ne të kemi një lëkurë të tonifikuar dhe pa celulit. Më kontaktoni po dua dhe unë t'ju them dhe pjesën e çmimit.